Unë gjildi si pas Markut në faqen 26, kapitulli 5, paragrafi 21. Dhe kur Jezus i kaloi përsëri në bregun tjetër me bark, një turm e madhe u mblodh rrethi dhe ai qëndroi në breg të detit. Atëherë erdhi një nga kreret e sinagoges me emrin Jair, që kur e pa ira ndërkemb. Dhe ju lut me të madhe duke thënë: "I me bi është duke dhënë shpirt." Eja veri duart mbi te që të shërohet dhe të jetoj. Dhe ai shkoi me te. Një turm e madhe ndiqte dhe shtyhej rreth tij. Tani një grua që kishte një fluks gjaku që prej 12 vjetësh dhe kishte vuajtur shumë nga ana mjekëve të ndryshëm, duke shpenzuar gjithë pasurinë e vet pa kur farë dobije, madje duke u bërë më keq. Kur dëgjoi të flitej për Jezusin, u fut në turm dhe pas shpinës preku rrobën e Jezusit, sepse thoshte: "Nëse vetëm ja prek rrobën e tij, do të shërohem." Dhe me njëherë rrjedhja e gjakut ju ndal dhe ajo ndjeu në trupin e vet se u shërua nga ajo sëmundje. Por me njëherë Jezusi, duke ndjerë në vete që një fuqi kishte dalë prej tij, u kthye midis turmës, tha: "Kush mi preku rrobat?" Dhe dishepujt e vet i thanë: "A nuk po e shet që turma po të shtyhet nga të gjitha anët dhe ti thua kush më preku?" Por ai veshtronte rreth e qark për të parë atë që bëri këte. Atëherë gruaja, plot frikë e duke u dridhur, duke ditur se që kishte ndodhur, erdhi dhe i ra ndërkemb dhe i tha gjithë të vërtetën. Dhe ai i tha: "Bi, besimi yt të shëroi. Shko në paqe dhe ji e shëruar nga sëmundja jote." Ndërsa Jezusi ende po fliste, erdhen disa nga shtëpia e kryetarit të sinagogës duke thënë: "Jo të bi ka vdekur, pse e bezdis akoma mësuesin?" Por Jezusi sa po dëgjoi që tha, i tha kryetarit të sinagogës: "Mos ki frikë, vetëm ki besim." Dhe nuk lejoj që ta ndiqte kërkush tjetër përveç Pietrit, Jakobit dhe Gjonit vëllajt të Jakobit. Dhe mbasi arriti në shtëpinë e kryetarit të sinagogës, pa një rëmujt të madhe dhe njerëz që qanin dhe ulërinin më të madhe. Hyri dhe u tha atyre: "Pse bërtitni e qani? Vajza nuk ka vdekur, po fle." Dhe ata e përqeshen. Por ai, mbasi nxori jashtë të gjithë, mori me veti atin dhe nenën e vajzës dhe ata që ishin me te, dhe hyri atje ku dergjej vajza. E mori pra për dorë vajzën dhe i tha: "Talitha kumi, që e përkthyer do të thotë vajzë, ty po të them qohu." Dhe me njëherë vajza u ngrit dhe filloi të ecë. Ajo ishte në fakt 12 vjeçë dhe ata u habitën me habite madhe. Por ai urdhëroi rreptësisht që askush të mos e marrë vesh. Pastaj urdhëroi që t'i jepnin vajzës të hajë. Pastaj doli prej andej dhe erdhi në vendlindjen e tij dhe dishepujt e vet e ndiqnin. Dhe kur erdhi e shtuna, filloi të mësojë në sinagogë. Dhe shumë, kur e dëgjonin, habiteshin dhe thoshnin: "Nga i vinë këti këto? Vallë, çditurie është kjo që i është dhënë? Dhe si kryhen këto vepra të mëdha në përmjet dorës së ti? A së është ky zdrukthar i biri Maris, vëllai Jakobit, i Joses, i Judes dhe i Simonit? Dhe nuk janë këtu midis nesh motrat e ti?" Dhe skandalizoheshin për shkak të ti. Por Jezusi u tha atyre: "Asnjë profet s'është i përbuzur përveç në vendlindjen e tij, në farefisin e vet dhe në shtëpinë e vet. Dhe nuk mundi të kryjë aty asnjë vepër të pushtetshme përveç se shëroi disa të lëngat duke vënë mbi ta duart." Dhe çuditej për mosbesimin e tyre dhe dilte në përfshatra përrreth e i mësonte. Mrekullohej pra për pabesin e njerëzvet. Çuditej se si nuk besonin njerëzit. Dhe është me të vërtet për të çuditur kur shikon njerëz që nuk besojnë në atë i cili ka krijuar gjithçka. Akoma edhe natyra e lavdëron Perëndin. Për shkak të ekuilibrit të përsosur që vetëm Perëndia e ka krijuar këtë ekuilibër në natyrë, në sistemin planetar, në jetën tonë, në trupin tonë. Një ekuilibër, një mrekullie
është që të mrekullohet dikush për njerëzit të cilët nuk munden të besojnë. Çuditesh kur nuk mund të besojnë për krijuesin dhe për dashurinë e Atit Perëndi që dërgoi Jezu Krishtin. Por fjala e Perëndis thot, në qoftë se ungjilli jon, sepse gjithçka shpjegon fjala e Perëndis, në qoftë se ungjilli jon është i fshehur, tek të humburit është i humbur, është i fshehur, të cilët Zoti i kësaj bote, nga që nuk besojnë, princi i kësaj bote, të cilit i është dhënë gjithçka për mëkatin dhe paudhësinë e njerëzve, princi pra i kësaj botet, djalli pra, u ka verbuar mendjen që të mos ndriçojë dot ungjilli i Perëndis në mendjen e tyre. Dhe e bëri njeriu si të vdekur, që të mos shohë, që të mos dëgjojë, të mos kuptojë ungjillin e lavdis dhe ungjillin e shpëtimit të njeriut, të mos mundet ta kuptoj jetën e përjetshme, të mos mundet të kuptoj dashurinë e Atit Perëndi, çfarë krimit e, të mos kuptoj hirin e Krishtit dhe të mos kuptoj forcën e frymës së shenjtë. Njerëzve të pa besë, djalli princi i kësaj bote ju ka vërbuar mendjen, dhe kështu njeriu bëhet si i vdekur. Rron nga njëra anë, por është i vdekur. Dhe për këtë arsye edhe apostulli Paul tek letra e tij drejtuar Efesianëve thot, edhe ju të vdekur për shkak të paullësive tuaja, në të cilët ecnit dikur sipas sjelljes të kësaj bote dhe princit të pushtetit të erës i cili vepron sot tek njerëzit e pabindur, të vdekur besuat me një besim të thjesht, sikur se thamë se pa besim nuk rron dot njeriu, në qoftë se nuk besoj se makina ime do të më çoj dhe nuk do të më lënë në rrugë, atëherë nuk futem në të. Në qoftë se nuk besoj se aeroplani është në gjendje të mirë që të më çojë në pikëmbërritjen time, nuk hyn në të. Dhe njeriu që nuk ka atë besim të thjesht ka problem psikologjik, ka frikë, ka ankth, ka frikë lartësinë, ka frikë gjithçka, nga që ka i mungon besimi fizik. Dhe vjen Perëndia dhe thot, më jep besimin tënd, më jep zemrën tënde, me atë besim të thjesht beso se unë të kam dërguar Jezu Krishtin që të shpëtoj. Dhe të gjithë nga ne që kemi dëgjuar këtë fjalë dhe mbase nuk besuam, por e provuam dhe tham, me të vërtet Krishti është i gjallë dhe i ringjallur, mos vallë, Krishti është i pranishëm, të më dëgjoj, mos vallë, thua se Jezu Krishti më donë, mos vallë, me të vërtet, Jezu Krishti ka përgatitur në qiell një mbretëri të përjetshme për mua, e leta provoj. Dhe kështu u futem në një dhomë, e kyqem portën pastaj dhe thamë, në qoftë se je i gjallë o Krisht, eje në jetën time. Dhe erdhi sepse është besnik premtuesi, të mohoj vetën e ti nuk bëhet. Për shkak të pabesis nga njëra anë, atëherë njeriu humbet, vuan, për shkak të pabesis, është i robëruar nga frikrat, nga zelet dhe nga dobësit e tia, nga gabimet që ben, i robëruar nga djalli, edhe pse vjen çliruesi, ai kthen kurrizin ndaj tij me mendimin e thjesht, duke thënë se nuk besoj. Është sikur të vi llogaria e zyrës së taksave në shtëpinë tënde, ta shohësh dhe të thuash, e shkyej sepse nuk e besoj. Por ja që do të kesh probleme më vonë, sepse kur njeriu nuk beson, atëherë do të vinë problemet në jetën e tij. Vuan në për shkak të pabesisë së tij, veçanërisht tani në ditët e fundit që kohrat janë të vështira. Por Zoti jon zbulon dhe thot se nuk
ka profet që të mos nderohet veç në adheun e ti, në vendlindjen e ti, në vendin që ka lindur dhe në farefisin dhe në shtëpin e ti. Është i përbuzur. Për këtë arsye, edhe atje në Nazaret, dhe për këtë arsye u quhet edhe Nazareas, kur pa Nazareasit që fliste me mençuri, me dituri, kur e pa duke bërë mrekullira të mëdhaja dhe fuqit qelore të veprojnë në te dhe në anë të ti, atëherë e përbuzën, u habitën, por nuk kuptuan asgjë sepse nuk e besuan. U çuditën duke thënë si bën ky njeri këto gjëra, por nga që nuk besuan, kur nuk morën përgjigje në habin e tyre. Çfarë ndodh? Përse ata luten? Përse ata lavdërojnë Perëndin? Çfarë ndodh në ta? Ndodh se kemi njohur Perëndin të vërtet dhe të fort në jetën tonë. Ndodh kjo se kemi njohur Jezu Krishtin si Zot, i cili shëron, në ka shëruar nga shumë sëmundje dhe nga sëmundje të rena, i cili shpëton, i cili çliron, i cili ndërton familje. Por veçanarisht vëllezër dhe motra, na ka lindur dhe na ka pagëzuar me frymën e tij të shenjtë. Dhe ato gjëra që lexojmë në fjalën e Perëndis, i jetojmë në të përditshmen tonë. Ato gjëra që na i ka premtuar Perëndia, i shijojmë në këtë jetë. Dhe ato gjëra që vazhdon të na premtoj Perëndia dhe sot, kemi për të shijuar derisa të vi të na rëmbej. Dhe pse të afërmit, më të afërmit e ti, më të afërm nga ata nuk kishte se si të bëhej, nga që nuk kuptuan dhe nuk besuan se çfarë po ndodh, nuk kuptuan sepse bëhen të gjitha këto gjëra, nuk kuptuan asgjë, sepse princi kësaj bote ju vërboj mendjen e tyre për shkak të pabesisë së tyre, por ja që një kryetar i sinagogës, një princ i fariseve, të cilin të thonin për Jezu Krishtin se ishte heretik, thonin se krijon herezi në mes Nazareasve, kur e pa fëmijën e ti 12 vjeqe duke vdekur, dhe kishte dëgjuar se Jezu Krishti shëronte çdo sëmundje dhe çdo lëngat, ai Jairo pra kishte atë frymëzim nga Perëndia, atë zbules nga Perëndia që ti harronte parlekun që kishte si kur ishte kryetar i mbledhjes dhe i princave, kryetari i princave të fariseve, përpara asaj që shikonte fëmijën duke humbur, vendosi që të shkoj tek i vetmi ai që mund ta shpëtonte. Vëllezër dhe motra, kjo është zbulesë e Perëndis. Vëllezër dhe motra, sot kemi nevojë që të na ndihmojë dikush nga lart. Dhe jo vetë njerëzit ne, por të gjithë njerëzit. Por do të shijojmë ndihmen nga lartë, vetën ata që do të besojnë në çdo rast të provojnë Krishtin. Për këtë arsye, çfarë thot Perëndia? Thot, më provoni, dhe në qofë se nuk do t'i hapi pragjet e qillit që të jap bekimin tim, që të mos keni vend ku të vendosni bekimin tim, atëherë ikni nga unë. Ki kryetar i sinagogës duke vrapuar pra që të arri meson se ku gjendet Jezu Krishti, e shikon nga lartë, shkon dhe bijen për para ti me gjunjë dhe e ndiqnin shumë njerëz duke thënë, dhe ky i thoshte se vajza ime është duke vdekur, eja shtri dorën tënde mbi te, sepse do të shpëtoj dhe do të rroj. Tani po vdes, vetëm ti, o Krisht, mund të vendosësh dorën tënde mbi te, do ta shërosh dhe që të mundet të rroj. Pra e ka kuptuar Jairo, kryetar i sinagogës, i ka kuptuar ato gjerë ku njerëzit që nuk besuan nuk i kuptonin dot, sepse brenda ti u krijua dhe u be një besim, por edhe një shpresë që t'i afrohet Jezu Krishtit. Një besim se ai mundet të bej dhe shpresa se ai dëshiron ta bej të mirën. Dhe Zoti u përgjigj në vend tek ata që e kërkojnë siç e kanë zakon të përgjigjet. Por në të njëjtin moment
Në mes turmash të mëdhaja që ishin bledhur rreth e qark ti, dhe gjithmonë mbledhen turma rreth e qark, por mblidhen edhe nxënës rreth e qark. Turmat janë ata që vinë për të marrë, kurse nxënësit janë ata të cilët vinë për të njohur Jezu Krisht dhe për të mësuar nga ai. Turma është ajo që dëshiron, kurse nxënësit janë ata që besojnë. Në mes të turmave të njerëzve të shumt, ishte edhe një grua ku për 12 vjet vuante nga një rrjedhje gjaku. Pas 12 vitesh hemoragji, e kuptonti se sa e dobët ishte, se sa ishte e lodhur dhe sa e vuajtur dhe se sa i kishte humbur shpresat, se për të 12 vjetët ata kishte shkuar tek të gjithë doktorët. Kishte humbur shpresat në gjithçka, duke thënë se askush nuk më ndihmon dot. Derisa kur dëgjoj, dikush i tha, dikush erdhi në njohurin se ekziston dikush që mund të të shëroj. Nuk është doktor, për është doktor i doktorëve. Dhe brenda saj, buroj një shpres nga zemra e saj. Në atë kohë, si pas ligjit të Mojsiut, ishte e pa pastër gruaja që kishte hemoragji. E mësoj dhe këte, e dinte dhe këte, dhe për këtë arsye edhe mendoj, duke thënë se nuk do të shkoj ti kërkoj që të më prek, sepse janë të pa pastër njerëzit si pas ligjit të Mojsiut. Të mos më prek ai, por do të shkoj unë të prek atë, dhe sa ta prek atë mjafton që të, se do të shërohem. Shikoni pra vëllezër dhe motra se shpresa dhe besimi krijojnë rrugëzidhje në udhkryqet. Ma nuk shkoj dot që të vi tek unë, nuk do të shkoj që të vijë ai tek unë, por do të shkoj unë që të shkoj unë tek ai, t'i afrohem unë atij. Të shkojmë sot pra vëllezër dhe motra tek ai, vetëm të preku rrobën e tij dhe do të shërohem. Dhe ju afrua, thot fjala e Perëndis. Kur dëgjoj të flitet për Jezus, u fut në turm pas shpine, preku rrobën e Jezusit. Dhe në atë vend, në atë moment, u ndalua rrjedhja e gjakut të saj dhe e ndjeu në trupin e vet një fuqi që e shëroi. Pra, një prekje mjafton që të shërohej nga fishkëlli, nga sëmundja që fishkëllonte. Një prekje jo që ta prekte Krishti atë, por të sëmures që të prekte Krishtin. Një prekje por me besim. Një prekje me shpresë. Vetëm ti prek rrobën e ti dhe do të shërohem. Thot tek paragrafi 28. Një prekje besimit, një prekje shpreset, ku pa tjetër do të ketë rezultatin pozitiv. Nuk është që pas 50 vjetësh ka për të më shëruar, nuk është hajde edhe me shpirt të mirë, por është tani dhe këtu, si kur thojnë njerëzit se Krishti vepron. Por ja që Zoti e kuptoj atë që nuk kuptoj as kërkush tjetër, e kuptoj se një forcë doli nga ai. Duke ndjerë në vetët një fuqi që kishte dalë prej ti, dhe më thënë, kur t'ja afrohesh Krishtit me besim, forca e Perëndis del drejt ati që ja afrohet Krishti. Drejt ati që ja afrohet Krishtit me besim. Duke kuptuar pra se doli një fuqi prej ti, u kthye midis turmës dhe tha, kush mi preku rrobat? Kush i preku rrobat e mia? Dhe dishepujt e vet i than, a nuk po e sheh, jo vetëm turmat, por edhe nxënësit tani, a nuk po sheh që turma po të shtyhen nga të gjitha anët dhe ti thua kush më preku? Tjetër është që të shtyhen dhe tjetër është që të prek me besim.
që të ndezi kandila dhe qerin dhe arë dhe argjende nuk ka forcë, për që t'i afrohem Krishtit me besim e marë forcën nga Perëndia. Amin. O, është ditë e bukur sot, vëllezër dhe motra, e? Perëndia na therret që ta prekim sot me besim, me shpresë dhe me dashuri. Dhe gruaja plot frikë e duke u dridhur e tera, duke ditur se çfarë kishte ndodhur në tepra, se si u shërua, erdhi dhe i ra ndër këmb dhe i tha gjithë të vërtetën pra Krishtit. Tani me nuk është e pa pastër, tani u gjenzua për para ti, i tha të vërtetën dhe Zoti i tha se kjo e vërtet, i tha këtë të vërtet që do të na thoj edhe Zoti sot ne. I thot, besimi yt të shëroj. Kemi nevoj për ndihmë, kemi nevoj të na ndihmoj Zoti, besimi yt të shëroj. Për këtë arsye, o Krisht, të lutem, na ashto besimin, na jep besim më shumë. Shko tani në paqe, iku tani pra frika, se kur të shpëtoi kënd Krishti, ikën frika, ikën ankthi, ikën shqetësimi, ikën sëmundja. Shko tani, thot, në paqe dhe i e shëruar nga sëmundja jote. Pra, liri e plot, vetën atë që Krishti e çliron, vetën ai me të vërtet është i lirë. Të tjerët nuk janë të lirë. Mos mendoni, vëllezër dhe motra, se shikoni njerëz të lirë jashtë, të lidhur dhe në skllavëri janë. Nga filodoksitë e tyre, nga dëshira për paratë, nga dëshirat për pasuri të mëdhaja, robër janë. Është të tmerrshme robëria e tillë që të kesh pasuri shumë. Kam jetuar shumë vite kështu. Vetën atë që çliron Krishti është i lirë, me të vërtet i lirë, sepse kur t'i afrohesh Krishtit, nga që është mësues, do të njohësh të vërtetën dhe e vërtetë do të çliroj. Do të bëheni nxënës të mi, do të njihni të vërtetën dhe e vërteta do t'ju çliroj. Kush është e vërteta, pyeti Pilati. Kur Zoti i tha, kur ishte duke u gjikuar nga Pilati, i tha se unë jam nga e vërteta, i tha Krishti. Dhe Pilati tundi kokën dhe tha, kush është e vërteta dhe iku. Nuk qëndroj që të merrte përgjigje nga Krishti, që t'i thoshte Krishti se unë jam e vërteta, fjala ime është e vërteta. Ungjilli i Jezu Krishtit është e vërteta dhe forca e Perëndis që shpëton vetëm ata që i besojnë ati. Ajo grua e vuajtur 12 vjet nga sëmundja, iku e çliruar dhe e lumtur. Dhe sot dëshiron Perëndia dhe dëshiroj dhe unë të ikim të gëzuar, të çliruar, o Krisht. Edhe pse ajo, ndërsa ikte e gëzuar, erdhin disa nga shtëpia kryetare të sinagogës duke i thënë, mos e shqetëso me mësuesin, sepse vajza jote vdiq. Ja, mendoni tani me se si kishin humbur shpresat. Iku para besimi, iku shpresa. Humba kaq kohë, po të vinte shpejt, u vënuam me atë gruan që kishte rrjedhje gjakut, po të vinë të shpet, do të shërohi vajza ime. Por vëlezër dhe motrat të dashur, fjalet e Krishtit kanë gjithmonë shpres. Kur dëgjoj fjalet e atyre njerëzve, fjalet atyre njerëzve që me të vërtet sillin pa besi, kur të shohesh një mal të madh për para teje, që do të kalosh? Pra kishin edhe të drejt njerëzit, por ja që kthehet tek ai që i kërkoj me besim fillimisht, tek Jairo, i thot, mos ki frik, vetëm ki besim. Dhe nga 12 nxënës, zgjodhi 3 nxënësit me të denjt, Pietrin, Jakobin dhe Gjonin, vëllain e ti.
Jakobi dhe Gjoni vëlezëre, dhe vazhdojnë bashkë me baban dhe nënën e fëmijës dhe shkojnë tek shtëpia e kryetarit të sinagogës, ku aty njerëzit po qanin, po bërtisnin për vajzën që kishte vdekur. Dhe Zoti ju thot, mos qani, sepse ajo nuk ka vdekur, por po fle. Tani është pika kritike e besimit. Të gjithë sa dëgjuan këto gjëra, vazhduan ta përqeshin. Vazhdonin të qeshnin me gjithë zemrën e tyre në atë pikëllim që kishin. Që flen, thotë, nuk e shikon se është vdekur. Por tani problemi është se si shikon pra njeriu, me çfarë sysh shikon. Në që ose shohim me sytë e botës, do të qeshim për para fjallës e përëndis. Po të shohim me fjallët e përëndis, me sytë e përëndis, do të lavderojmë përëndin, se do të thot një fjallë dhe do të bëhet. Nuk i besojmë një krishtit të vogël, një figurët apo një bustit të vogël, por i besojmë Zotit të plotfuqishëm, i besojmë Zotit të qiellit dhe të tokës, i besojmë ati që tha u bëft drita dhe u bë në atë moment. Nuk flasim për një besim fetar, nuk flasim për një filozofi, nuk flasim për një mendim apo për një doktrin, por flasim për një Zot të Zotërve dhe flasim për një mbret të mbretërve, të ringjallur, të lavdishëm, të plotfuqishëm, që qëndron në të gjathë të atit që lutet për gjithë se cilin nga ne sot, duke ditur dhe duke njohur hollësit e jetës tonë, ku askush tjetër nuk i njeh dhe nuk i din. Aleluja! Vos, qfar përralash janë këto? Ajo thua se flenë, dhe Zoti ju thot, dilni jashtë të gjithë, po Zoti të na ruaj. Të gjithë dilni për jashtë, ju thaj Zoti. Ju që qeshni dhe na përqeshni, dilni për jashtë, qëndroni dhe rini ju që besoni. Dhe mori babajnë dhe nënën e fëmijës dhe ata që ndiqnin pra dishepujt e vetë të tre, për para vajzës se vdekur për sytë e njerëzvet dhe të fjetur për sytë e Krishtit. Zot, na jep shikimin tënd o Krishti shenjtë. Dhe aty e kap fëmijën për dorët dhe i thot, kaq lehtë i thot, Talitha kumi që përkthyer do të thot, vajzë, ty po të them qohu. Dhe me njëherë vajza u ngrit, vajza e vdekure, u zgjua, sepse flinte për Krishtin, nuk ishte e vdekur, dhe filloi të ecë. Ishte 12 vjeçë, pra ishte e madhe fëmija dhe e mund të ecte, dhe të gjithë u habitin me një habi të madhe të gjithë ata që nuk besonin. Dhe besuan pastaj, halleluja, sepse fjala Perëndis thotë se në që se nuk shikoni mrekullira, nuk keni për të besuar. Por se janë që nuk besojnë tani, nuk du të thotë se s'kanë për të besuar kur. Njeriu me i pa bes, i pa besnik ishte Sauli, me vonë apostulli Paul, që e përndiq të kishen, dhe gjonte për krishterim, për të krishter, për nxënës të Krishtit, dhe dridhe i teri nga nervat që e kapnin. Për ja që Perëndia e pa se zemra e ti ishte e mirë, e pa se zemra e ti ishte ndërgjegjshme, ishte i duhur në veprën e Perëndis, dhe shumë lehtë Jezu Krishti, edhe pse shkonte, të arrestonte, heretikët si pas mendimit të ti, që ti burgoste, ti torturonte në një mbi një kal bashk me një shoqërim të shumë të rrethëqark ti, pa pritur një dritë me fort se drita e diellit e vërpoi dhe ra nga kali. Një i plotfuqishëm si përndjekës dhe i dobet i verbër në sytë e Krishtit, dhe dëgjon zërin e Perëndis duke thënë, Saul, Saul, përse me përndjek? Dhe Pali tha, kush je ti të cilin unë e përndjeki? Unë përndjek heretiket. Jo, thot, unë jam Jezusi të cilin ti e përndjek. Unë jam Jezu Krishti i ringjallur të cilin ti e përndjek. Për ta dish mirë se është e vështirë të shqelmosh mbi gjembat, dhe nga që Pali ishte i ndërgjegjshëm, e la pabesinë e tij, i la mendimet e tija, e la filozofinë e tij dhe kështu i përulur tha, Zot, çfarë don të bëj për ty?
dhe Jezu Krishti e drejtoj tek një shtëpi atje në Tars, për 3 dit nuk hëngri dhe nuk piu, për Krishti folte me te, dhe i thot do të vi tani një nxënës me emrin Anania, ka për të lutur mbi ty, do të hapen sytë e tu, dhe do të përmbushesh me frymën e shenjtë. Sa bukur është të bashkëbisedosh me Krishtin, e? Sa bukur të flasësh me Jezu Krishtin. Por kishte shkuar Krishti dhe tek Anania, tek nxënësi i tij, dhe i thot: Anania, Sauli ai përndjekës i pali, po vjen dhe në rrugë e takova. Dhe tani është në një shtëpi, është i vërbuar dhe tani po lutet përpara mejet. Dhe Anania i thot: O Zot, po bën gabim. Ai është përndjekësi dhe erdhi këtu që të na torturojë të gjithë vet. Dhe i thot: Jo, nuk është më përndjekës. Por tani është një vegël e zgjedhur në duart e mia. Do ta dërgoj tek të gjitha kombet që të predikoj mesazhin e jetës së përjetshme. Për këtë arsye, i thash e kam informuar dhe tani të pret. Sa bukur. Shkoj, thot tani ti, lutu mbi te, dhe kur të lutesh mbi te, do të ik vërbimi ti, do të hapen sytë e ti, do të përmbushet me frymën e shenjtë dhe pastaj ik në punën tënde, lere sepse ai do të jetë me mua dhe unë do të jem me te. Amin, vëllezër dhe motra. Ai me ty dhe ti me te. E dini se i Krishteri është i vetëm, është e vetme rruga te Krishterit, i vetëm ecën në rrugën e tij. Vetëm do të rin lindesh, vetëm do të marrësh pjesë në ringjalljen e të vdekurve, vetëm do të qëndrosh përpara Krishtit. Pra i Krishteri është i vetëm, dhe në qoftë se rreth çarkte do të shohësh njerëz, Zoti t'i sjell që t'ju shërbesh atyre dhe t'ju rrafesh atyre, që t'ju zbulosh dhe t'ju shfaqesh se Jezu Krishti rron dhe mbretëron. Tani me Jairo mori i fëmijën të shëruar dhe të ringjallur. Të pa besët që nuk besonin, besuan dhe Perëndia u lavdërua. Dhe ashtu sikur atëherë gjithmonë kisha e fundit apostolike e me të njëjtën lavdi sikur kisha e parë apostolike, që, sepse do të predikohet ungjillin dhe gjithë faqen e dheut për shpëtim dhe për dëshmi, për dëshmim dhe për shpëtim, në mënyrë që të gjithë në atë ditë të mos mundet të thojnë asgjë, sepse është predikuar ungjilli i Jezu Krishtit, por pavarësisht se nuk e pranuan, sepse princi i kësaj bote ju verboi mendjen atyre që nuk e besuan. Dhe për shpëtim, sepse ata që nuk besonin u penduan përfundimisht dhe Krishti u hapi mendjen që t'i kuptojnë shkrimet dhe të shijojnë lavdin e ti. Amin.